Me kolegun Erion Skëndaj për të parë situatën në spitalet COVID. Erion, përshëndetje. Parut, përshëndetje. Po, ku ndodhesh te infektivi jemi, ku jemi këtu? Si duhet Po, jemi tek situata? infektivi, në fakt, jo më kotë vim tek infektivi, sepse spitali infektiv tani më duhet të mbaj edhe peshën kryesore të urgjencave në rang vendi. E themi këtë sepse numri më të madh urgjencave mjekësore ka Tirana, që ka edhe numrin e rasteve më të mëdha, pra me COVID aktiv, por edhe rastet e reja që detektohen çdo ditë. Në 10 ditë e fundit, në përditësimin e Ministrisë Shëndetësisë, në të gjitha rastet, Tirana ka patur rreth 70 infektuar, çka e rendit atë në qytetin kryesor dhe në vatrën më të madhe të pandemisë në vend. Sa i përket situatës së shtrimeve në spitali infektiv ka ditë që punon me kapacitet të ngarkuar, mbi 80 persona të shtruar, nga rreth 100 shtretër që ka ky spital, sepse ka një riorganizim të spitalit. Ne në fillim kemi thënë që ka patur 120 shtretër, por me sa duket, spitali nuk i ka ato shtretër sipas situatës së fillimit. Kjo për shkak të vendosjes nëpër dhoma edhe të respiratorëve dhe kthimit të dhomave të shtrimit në terapi intensive, çka do thotë reduktim të hapësirave brenda dhomave të pavioneve. Dhe kjo ka çuar detyrimisht edhe në reduktim të shtretërve. Informacion zyrtar se sa është kapaciteti i spitalit dhe se sa shtretër janë të zënë nuk ka, por ne kemi me burimet tona, pra janë mbi 80 shtretër, ndoshta 90 shtretër të zënë në spitalin infektiv. Ndërkohë që urgjencat në ditë këtu shkojnë 7-8 urgjenca në ditë normale, kurse në ditë më të ngarkuara këto urgjenca e kalojnë në 24 orë edhe numrin 10-12 urgjenca në 24 orë. Ndërkohë që të paktën kanë ardhur 3 urgjenca gjatë ditës së sotme në orët e fundit dhe ato janë referuar në spitalin e sanatoriumit sepse duket se gabimi qëndron tek urgjenca kombëtare që gabimisht i ka sjell në infektiv, ndërkohë që këto urgjenca referuar rretheve nga kanë ardhur duhet të referoheshin në spitalin e sanatoriumit. Për ta kuptuar edhe qytetarët, Komiteti Teknik i Menaxhimit të Urgjencave të paktën prej një muaji e 10 ditësh ka krijuar një databazë dhe një organizim të ri të dërgimit të urgjencave nga rrethe drejt dy spitaleve COVID-1 dhe COVID-2 për të mos shkaktuar konfuzion dhe mbi ngarkesë të njërit apo tjetrit spital. Kështu në spitalin infektiv, përveç kryeqytetit, vjen jugu i vendit, pra duke filluar që nga Lushnja, Fieri, Kavaja, Vlora, Gjirokastra, Saranda, referohen edhe Durrësi, referohen në spitalin infektiv dhe prej datës 15 gusht referohen dhe urgjencat e Tiranës. Ndërkohë në sanatorium, deri në datën 15 gusht referohej Tirana, i gjithë veriu i vendit përfshirë Shkodrën, Lezhën dhe qytetet e tjera, Tropojën, Kuksin dhe Verilindjen, Dibrën, Pogradecin, Korçën, referohej në sanatorium. Ndërkohë që përfshirë dhe Elbasanin, ndërkohë që me riorganizimin e ri, pas rotacionit, Tirana i është transferuar tani më spitalit infektiv. Dhe kjo ka sjell disi më shumë frymarrje në sanatorium, ku për momentin që po flasim, numri të shtruarve llogaritet të jetë diku tek 160 të shtruar në total, prej të cilve 9 janë në terapi intensive, 3 janë të intubuar, dhe në harkun e orëve të paradites, pra nga ora 5 deri më tani, ka patur 7 shtrime, kryesisht nga qytetet si Shkodra, Korça, Lezhë, Elbasani. Pra këto janë qytetet që referohen më shumë përfshirë dhe përjashtuar Tiranën, sepse Tirana thash vjen tani më në spitalin infektiv. Pra po vazhdohet një punë e madhe që po bëjnë mjekët në të dy spitalet, por një punë që vazhdon me një intensitet dhe një ngarkesë shumë të madhe. Dhe pyetja me të drejtë shtrohet, nëse do të duhej të shfryej sado pak ngarkesa në këto dy spitale,
Përse ende nuk është hap as spitali COVID-3 dhe as spitali COVID-4? Sepse, tani që flasim, në të dy spitalet llogariten rreth 250 të shtruar nga 300 që është kapaciteti maksimal i këtyre dy spitaleve. Pra, po punohet mbi 80% të kapacitetit dhe po flasim për personel mjekësor dhe infermieror që kanë të paktën 5 muaj që punojnë me ngarkesë. Ndërkohë që kjo ngarkesë nuk ka ardhur duke ulur, por ka ardhur duke u rritur, sidomos gjatë muajit gusht dhe fundit të korrikut. Pra, kjo është pak a shumë një situatë e përgjithshme e të dy spitaleve, ndërkohë sipas Ministrisë së Shëndetësisë, kjo e fundit pranon që në të dy spitalet ka një numër të konsiderueshëm të shtruarish, duke thënë në buletinin e saj të pak minutave më parë, gjithnjë sipas Ministrisë së Shëndetësisë, që në të dy spitalet janë rreth 168 persona të shtruar, në mos gabojem. Ky ishte diçka e tillë është referuar nga buletini i Ministrisë së Shëndetësisë. Kërkoj vetëm pak sekonda për të qenë edhe më konkret në raportimin tim. Pra janë 168 pacientë të konfirmuar pozitiv në të dy spitalet, thot Ministria e Shëndetësisë. Thot janë 42 qytetarë të tjerë që gjatë trajtimit në spital janë negativizuar, pra sipas ministrisë e kanë kaluar le të themi sëmundjen, por se po trajtohen për patologji të shkaktuara nga virusi, dhe një numër tjetër, por nuk specifikohet se sa, që janë pacientë të cilët kanë një skaner të pulmonit tipik COVID, dhe kjo është edhe arsyeja pse mjekët i kanë vendosur në një spital COVID për të trajtuar, por se sipas Ministrisë së Shëndetësisë ata vazhdojnë të jenë të dyshim, pra jo COVID, edhe këta pacient nuk referohen as i raste të shtruara, as i raste në terapi intensive dhe as fatkeqësisht kur ndrojnë jetë. Por po flasim për raste shumë të rënda, kur konstatimi i skanerit të pneumonisë është bërë me shumë vonesë, pra është bërë në ditën e 7 dhe ditën e 9, thonë mjekët, kur pneumonia e tyre është rënduar, dhe është rënduar përpos saj dhe frymarrja dhe jetesa e tyre, ka rënë saturimin e gjak, dhe ata kanë ardhur në formë të rënduar në spital dhe janë pikrisht të rastet që më shumë përfundojnë në fatalitet për fat të keq. E jonë të falemderit, ishim... E dhe diçka tjetër pa rrugës, në mënyrë të vazhduar, mjekë të dy spitaleve ngrënë si shqetësim se në ditët e fundit, por jo vetëm, kanë vërë në re që vinë raste nga rrethet me prekje të mushkërisë në masë mbi 50%, 70-60%, që konsiderohet formë shumë e rëndë shëndetësore. Dhe me njëherë, këto raste, për fatin e keq, përfundojnë në terapi intensive dhe në shumë herë drejt intubimit, ku për fat keq ne e dim se çfarë përfundon, si përfundon historia në intubim. Ndaj dhe mjekët këshillojnë, jo vetëm pacientët që të alertohen në momentin e parë kur ata shohin klinikisht të rëndohet frymarrja e tyre, por edhe vetë kolegët e tyre në përrethe, të mos i mbajnë pacientët më në shtëpi, me kura që tani më janë si pas një protokolli bazë, por me njerë t'i referojnë në spitalet terciare COVID-1 dhe COVID-2, sepse nëse vinë me vonesë në fazë të avancuar me 70% të prekjes pulmonit, atëherë në Tiranë nuk do kenë mundësi të mbijetojnë. Faleminderit, ishte Erjon Skëndaj drejt për drejt pra me situatën në spitalet COVID, ku duket si situata vijon tjetë e rënduar atje. Ne shkojmë publicitet.